Për sot do bëjmë speca të shi të mbushura me gjiz. Na duhet gjiz, kemi bërë një qik gjiz mirë në sasi, speca të verdh, udhër edhe krip. I pastrojmë specat nga pishtat, i pastrojmë specat nga farat, grim udhërën, edhim edhe krip në sasi të mjaftueshme me gjiz, dhe pasaj fillojmë i mbushim. Do e shojmë përsëri. Kemi qëruar një 5 tepih udhre. I presim imët. Tani i hedhim ke gjiza. Kemi hedhur udhën e gri, tani i hedhim edhe krifën. Krifën e hedhim sasi të madhe, sepse kripsira do ta mbaj specin fort. Tani vazhdojmë i përzim. Edhe ti të bashkuar kripa me udhërën edhe me gjiza. Gjiza ka përfunduar, është bashkuar me kripën e njëjtë. I presim specat në formë rumbullaku. I shkondim nga farat. Dhe kapakun e lejmë kështu në këtë formë, që kur të futim gjizën, të ashtyj dhe gjithë specë të jetë i mbushën në gjizë.
dhe kështu vazhdojmë me të gjitha specat me radhë. Tani i keni pastruar të gjitha specat nga pishtat dhe nga farat, fillojmë i mbushim një nga një. Kemi marrë një vazo të madhe, në fund të vazos e hedhim një shpresë me gjizë, tani vazhdojmë i mbushim specat një nga një. Dhe i pusim i rrëftojmë i këmbë. Në fillim vëm specat e mdhenjë, dhe specat që janë më të vegjël i vëm lartë. Dhe kështu vazhdojmë me të gjitha specat. Kemi vën 4 speca në fund, tani edhim prap një shtres me gjiz. Ne të kërkojmë të një pjesë bosh vazës. Vazhdojmë me specat e tjera. Kemi mbushur edhe specin e fundit. Dhe tani e mbulojmë komplet vazon me gjizën që na kanë bërë. Kemi rrëftuar të gjitha specat. Dhe tani i mbulojmë deri lart me gjizë. Marrim 1 litër buzhine, e palosim në katërsh, e lagi me pak ujë, i hedhim kripë, dhe vendosim përsipër tek specat. Këtë e vëmë për arsye që gjizat të mos na prishet, edhe specit na durojnë sa më gjatë.
e mbylli fort me një kapak. Dhe këto e ruajmë për 3 javë dhe pastaj fillojmë konsumojmë. Ose në qovë se do t'i lem për një komë të gjatë, i lem një vënd të freskët. Këto ishin specat të mbushura me gjizë. Ju bëfshin mirë.